Përshëndetje, jam Gabriela Demolari nga qyteti Elbasanit dhe jam votuese për herë të parë. Atëherë, pyetja ime për ju është kjo. Pavarësisht se janë shënuar hapa shumë të rëndësishëm përpara për sa i përket punësimit të rinjve, ky fenomen vazhdon të jetë ende problem në qytetin Elbasanit. Çfarë do të bëni ju në mandatin e ardhshëm për sa i përket punësimit të rinjve?